E vërteta është që Agron Xhafaj është dënuar me 7.2 vite burg në Itali për trafikim droge në grup të strukturuar kriminal, dënim të cilin po e vua në Rom që prej muajit maj 2018, i detyruar të vetë dorëzohej pas denoncimit që u bë nëpërmjet skandalit Babala. Por Sali Berisha thot se Ervin Saljani u dënua nga që zbuloi dhe denoncoi të vërtetën që Agron Xhafaj i ishte shmangur dënimit për drogë në Itali dhe jetonte ilire, bënte biznes në Vlorë i mbrojtur nga vëllai i ministrit brendshëm. Edhe kjo është e vërtet që ai ishte ilir në Vlorë, por nuk është e vërtet që zbulimin e trafikantit Agron Xhafaj si personi dënuar me burg në Itali dhe ilir në Vlorë, Partia Demokratike dhe Saliu e bën në vitin 2018 pas denoncimit të Ervin Saljanit. Qysh në tetor 2005, kur Sali Berisha erdhi në pushtet, Agron Xhafaj pas një viti e gjysmë fshehje në Itali si i dënuar me burg në mungesë, u kthye në Shqipëri ilegalisht, bleu prona e hapi biznese në Vlorë, fjerë Tiranë dhe jetonte ilir me bar restorant në qendër të Vlorës. Fakt që e dinte edhe policia e pushtetit të Saliut, mbasi kishin kërkesë arrestimi nga pala italiane, por nuk e preku, sepse nuk e lejonte Sali Berisha, i cili kishte dieni dhe nga Ministria e Drejtësisë, lidhur me disa letër porosi që kishin dërguar italianët e spanjollët për arrestimin dhe ekstradimin e tij. Gjatë 8 viteve pushtet të Sali Berishës, Agron Xhafaj nuk u arrestua. Madje ministrat e drejtësisë së kohës, megjithse kishin 4 letër porosi nga Italia e Spanja, nuk u lejuan të nisnin procedurat e arrestim ekstradimit të tij. Përveç faktit që ai është vëllai i Fatmir Xhafajt, ish kryeministri Sali Berisha, gjatë pushtetit të tij nuk lejoi të arrestohej dhe ekstradohej Agron Xhafaj, sepse kishte krijuar biznese bigjozi, ndërtimi, trafik droge, shitblerje tokash me familjare vartës të Sali Berishës. Me mbesën Shpresa Breçani, trafikantët Agron Xhafaj, Gramoz Murataj dhe grupi mafioz italian Sacra Corona Unita kishin biznesin e kazinove dhe basteve sportive dhe rjetin e trafikut të drogës dhe qënjeve njerëzore. Përveç këtyre bizneseve, familjar dhe vartës e deputet të Sali Berishës ishin të lidhur në biznesin e grabitjes e shitblerjes së tokave me Agron Xhafajn dhe Artur Shehun, ndërsa milionat e drogës i investonin në ndërtim pallatesh dhe blerje apartamentesh e lokalesh. Sali Berisha nuk e lejonte arrestimin dhe ekstradimin e trafikantit Agron Xhafaj, sepse ai dhe Arjan Tartari bënin kontrabandën e hidrokarbureve nëpërmjet portit të Vlorës, ku shefe e kontrolli ishte dhe është gruaja Agron Xhafajt. Nuk është rastësore që zyrat e PD-s në Vlorë me sipërfaqe 349 metër katror janë mjediset pronë e trafikantit Gramoz Murataj te një kullë ndërtuar nga ish deputeti i PD-s Ardian Kollozi në bashkëfinancim ilegal me Shkëlzem Berishën dhe trafikantët Agron Xhafaj e Gramoz Murataj, ortak të mbesës Shpresa Breçani në biznesin e basteve. Pas burgosjes së Ervin Saljanit, non grata Sali Berisha thot se PD do bëj kallëzim në SPAK për sekuestrimin e pasurive të Agron Xhafajt, por nuk tha asnjë fjalë në muajin mars 2020 kur Agron Xhafaj u hoq nga lista me 25 trafikantë të Vlorës që OFL i çoi në SPAK për sekuestrimin e pasurive.